Il nisar ofenjeto një asht me meritonin nga dasma tek skena Zenzeta. Në një intervist me Edi Manushin, Il Nisa ka folur për eksperiencën e saj në Big Brother, lidhja me meritonin dhe gjithashtu për projektet e saj në të ardhmen. Si ndihet një njëri që nuk fiton Big Brother dhe fiton dashurinë? Një njëri që nuk fiton Big Brother dhe fiton një çmim që nuk na lëvërdis, është ridimensionohet. Je mendon që një format të tillë mund të ndodhë kjo? Me të vërtet mund të them që po. Jemi duke jetuar bashkë në Tiranë apo Prishtinë? Jemi duke jetuar në Tiranë 80% të rasteve tek unë. Keni menduar për dasmë apo fëmin? Tani ti do lajm ekskluziv nga unë. O mendojmë gjëra të bukura. I keni pirë ato kafet e shtëpit me njëri tjetrit akoma? Sa vëllezër ka meritonin? Bashkë me meritonin janë 4. Çfarë do të mbashmëngjë nga ky Big Brother? Atë që më ndryshoi jetën, nuk besoj se do e përjetoj sërish këtë eksperiencë. Kjo ka qenë eksperiencë që jetohet vetëm një herë në jetë dhe unë jetova atë. Do një projekt në shtator? Mendoj që me udhëtimet e kam mbyllur si cikël, u eksplorova mjaftueshëm në territorin shqiptar në Ballkanin më gjerë. Jam në përfundim të një platforme që shpresoj të realizohet bashkë me meritonin. Me meritonin po bëjmë filmin. Ka ndonjë skenë të fortë? Ka skena mjaftueshëm, ka thënë ajo.